Zbulohet se Cindy ka kërcënuar Julin. Për çfarë bëhet fjalë? Arian Konomi zbuloi se Cindy ka kërcënuar aso kohë Julin. Për këto nuk janë transmetuar. Gjatë një debati në studio, Cindy po shprehi se Antonella ka ofenduar Adeun nga mbiemri. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe në këtë moment ndërhyri Ariani. Ai tha se akuzat dhe kërcënimet që ajo i bëri Julit ishin akoma më të rënda. Opinionisti zbuloi se Cindy i kishte thënë se babai i saj do të hakmerrej ndaj Julit dhe madje është shprehur. Babi i tha burgut hapu. Gjithashtu, ai tregoi se ajo ishte shprehur se edhe kushëriri i saj që ndodhej jashtë do të vinte në Shqipëri pas debatit me Julin. Cindy e pranoi këtë gjë, por shtoi se zënkat me saj dhe Julin ishin fëminore. Për më tepër, pas këtij sherri, Cindy mungoi disa ditë në studio dhe pasi u rikthye i kërkoi falje Julit. Ajo shpreh se do ta harronte çdo gjë që kishte ndodhur me të dhe të dy kishin nisur një kapitull të ri, si dy miq të mirë, por jo më shumë se kaq. Gjithashtu, Cindy i dhuroi një përqafim të ngrohtë Julit për t'i dhënë fund armiqësisë së tyre.